Besoj se dhe ajo është shumë e lumtur, siç mund ta shikoni dhe nga sytë e saj, dallohen emocionet që I kemi besoj të dyja njësoj. Ta kontrolloj pak audion apo të vazhdoj? Okay. Okej, me YouTube-in jemi okej. Edhe me Facebook-un? Okay. Atëherë mirë se ke ardhur sërish doktor Beti. Ishte pak e papritur kjo për mua. Por ju kërkoj ndjesë edhe për zërin se mund të jetë pak I ngjirur. Dr. Beti, siç e dini, ajo ka qenë drejtoreshe JP Morgan Chase për Kaliforninë. Gjithashtu ajo është edhe shkrimtare, ka botuar dhe disa libra, madje edhe herën e shkuar ne e kishim këtu, kur ajo na la dhe librin e saj të çmuar që ta kishim dhurat edhe për zyrën tonë. Pas pak ajo do të flasë dhe vetë, që ju do të keni mundësinë. Disa prej nesh kanë qenë pjesëmarrës dhe vjet këtu, por kemi dhe pjesëmarrës të rinj që jam e bindur që do t'ju pëlqejë shumë fjalimi I doktoresh Betit. Okay, so I was saying welcome home to our new movement. Welcome back. So it's your second time here. And I said that, as you can see, she looks excited from her eyes, same as I am. And I was explaining that you were director for JP Morgan Chase for California, and also that you are an author. And last year you gave us your book, and it was very precious gift that you made for our new movement. It's wonderful to be here. Yeah, I was telling some of you that when I came, when I landed, I felt like I'm home. It truly felt like home. Not only the geography, but just the people, the warmth of the people. I felt like I was back in Colombia where I was born. So being here it's such a pleasure to be here. Që në momentin e parë që erdha këtu, unë ndjeva si në shtëpi, jo thjesht nga gjeografia, por dhe ngrohtësia e njerëzve I ngjan shumë edhe vendit ku unë kam lindur, Kolumbisë, sepse ajo është nga Bogota e Kolumbisë, dhe unë ndjeva shumë mirë dhe unë ndjeva shumë ngrohtë, unë ndjeva si në shtëpi. So this week, I thought I would just kind of share with you what we've been up to in the conversations that we've been having with different people this week. Prandaj dua të flas pak me ju se çfarë ka ndodhur gjatë kësaj jave dhe t'ju tregoj edhe për njerëzit e për bisedat që ne kemi bërë këtë javë. So the last time I was here was last year, and it was the result of a dialogue that I had in Kosovo. And when I came because of Arian Galdini and Cristina and the people. E gjitha filloi me një bisedë që ka ndodhur vjet, ku atje unë kam qenë për shkak se kam qenë së bashku me Arian Galdini dhe së bashku me Cristina. This time it's a little bit different, but it's kind of a sequence of
what started here last time, and I wanted just to give you some updates on what's been happening since. Këtë herë është pak ndryshe, po është pak a shumë si një sekuencë e asaj që ndodhi dhe vitin e kaluar, por gjithsesi unë dua që t'ju jap edhe një update për gjërat që kanë ndodhur. How many of you were here last time I was here? Can you raise your hand? A mund të ngrini dorën se sa prej jush kanë qenë vjet kur kemi qenë këtu? Okay. So most of you were not here. So let me start at the beginning so catch you up a little bit. Yes? Me sa po shoh shumica prej jush është era e parë që vin, kështu që më lejoni që ta nis pak nga fillimi dhe t'ju informoj për atë çfarë kemi bërë. And I'm born in Bogota, in Colombia. And at the age of 12, my mother, at the age of 45, migrated to the United States with 4 children, 3 brothers and myself. Unë kam lindur në Bogota të Kolumbisë dhe në moshën 45 vjeçare mamaja ime ka emigruar nga Kolumbia për në Amerikë me 4 fëmijë, 3 vëllezërit e mi dhe unë. When we migrated to the United States was around the drug lord times when there were bombs going on in Bogota. There were situations when people were getting bombs on their necks and exploding in front of people. A lot of different things that seemed to be very similar to some of what was happening here. Maybe not as strong, but with the drug lords it was very difficult. Gjatë asaj periudhe me zotrit e drogës, po themi me trafikantët e drogës që kanë qenë në Kolumbi, kanë filluar që të bombardonin civilët dhe madje vendosnin edhe bomba në rreth qafës së njerëzve ose të grave për t'i shpërthyer ato. Ajo thotë që unë jam e bindur që vetë mund të kemi jetuar gjëra të tilla, por kjo që ka ndodhur atje është shumë e rëndë. And I remember even after I went to the United States, coming back to Colombia to visit just a few years later when we were in Bogota and there were bombs happening right across the street from us and running because we didn't know where the bombs were going to be hitting because of the drugs. Gjatë asaj periudhe ne nuk e dinim se ku do të binin bombat, sepse ato po hidheshin gjithandej dhe nuk e dinim dhe se kë mund të prekte. But the reason for my migration into the United States with my mother was because there was a war inside of our family. Arsyeja pse unë u largova dhe emigrova me maman time ishte sepse ne kishim një luftë, le të themi brenda familjes. My father was a successful entrepreneur. He had a transportation company. But just as much as he was successful outside, he was not successful inside of the family. Babai im ishte një sipërmarrës i suksesshëm që kishte një kompani transporti, por aq i suksesshëm sa ishte jashtë shtëpisë, nuk ishte e njëjta gjë fatkeqësisht brenda shtëpisë. There was a big secret. Our family was perfect on the outside, and there were pictures and portraits of my family, and everybody looked perfect, but on the inside my father was an alcoholic, and he used to beat up my mother. Në pamjen e parë ne dukeshim si një familje perfekte, por askush nuk e dinte që babai im ishte alkolik dhe abuzonte me maman time. One night my mother was sleeping with me, and when I woke up I saw my father on my mother's throat, and he almost killed her. Një natë unë isha duke fjetur me maman time dhe pash babain tim që ishte mbi të dhe I kishte vendosur duart në fytyrë. In that moment, I think it was really God who gave my mother the strength to just push him off of her. And a few weeks later, she came to the 4 children. I was told I have to leave. I can't be here. He's going to kill me. Pas një javë mamaja ime erdhi tek unë dhe tha që ajo nuk mund ta duronte dot më këtë gjë. Dhe vendosi dhe tha që do të largoheshin. My father had been drinking a lot for many, many years. So even though his company kept going up, his drinking kept continuing and it got worse and worse and worse. Edhe pse babai im ishte shumë I suksesshëm në biznesin e tij dhe fitimet e tij po rriteshin, në familjen tonë çdo gjë ishte duke shkruar më keq e më keq. So in an airplane ride, we became very poor, invisible, didn't know the language, had no friends all of a sudden.
And at the age of 12, I became a mother to my little brother who was 6 years old. Në atë kohë ne kur ikëm, kur u larguam nga vendi ishim të varfër, nuk kishim miq, nuk kishim asgjë, u bëm gati të padukshëm dhe në moshën 12 vjeç unë u bëra si mamaja e vllajit tim 6 vjeçar. So I had to help my mom. She worked in a factory. She got up at 3 in the morning to go to work. And so when I woke up at 5 in the morning, I had to be Cinderella. You know Cinderella? She cleaned the house and she did everything. She cooked and everything. So I pretty much became the housewife of the home with my 3 brothers and my mom. Mamas time I duhej që të punonte shumë, ajo ngrihej herët në mëngjes që shkonte dhe punonte, pastronte shtëpitë dhe pak a shumë unë u bëra si gruaja e shtëpisë bashkë me dhe kujdesesha për 3 vëllezërit e mi. So I knew that it was going to be up to me to really help my mom somehow. And I thought, someday I'm going to get my mother out of this. And in order for me to do this, I'm going to have to educate myself so that I can move up. E dija që do isha unë personi që do duhet ta ndihmoja mamën time dhe në mënyrë që ta ndihmoja gjëja më e mirë që mund të bëj ishte të edukohesha dhe në këtë lloj mënyre mund ta ndihmoja. So I studied at night and the rest is history. Basically, I graduated from high school very early. I was kind of like Cristina. Cristina has too much energy. That's how I had to be because I took care of my little brother. I took care of dinner. I took care of the house. I cleaned the houses. I took my son. I always say my son, my brother to school and pretty much raised him. And at the age of 15, I had enough credits to graduate from high school. Unë u diplomova shumë shpejt edhe nga gjimnazi, në atë kohë kam qenë njëri shumë energjik dhe kujdesa edhe për vllajin tim që ishte edhe në shkollë, ai ishte 6 vjeç, por siç e thash, e mbarova shkollën e mesme shumë në një moshë. The reason I'm telling you this as a backdrop of the story is because I think it's important for you to see behind the scenes. Everybody says JP Morgan Chase, Wells Fargo. And so everybody talks about what you can see in the front. It's much like watching a beautiful opera or a ballet. You see the ballerinas dancing, you see the opera, but you don't see what happens behind the scenes. All you see, the curtain opens and you see this beautiful thing, but you don't see the broken toes. You don't see the hunger. You don't see how much they had to work behind the scenes to be able to get there. So to me, it's really important to open myself up to you so that you can see the human behind the title. Arsyeja pse unë po ja u tregoj të gjithë këtë është që se të gjithë e dimë që kur thua fjalën JP Morgan Chase, të gjithë e shohin dhe thonë wow, por unë dua që të dini se çfarë ndodh në prapasken, sepse është shumë e thjeshtë që thjesht në momentin që hapen perdet, të themi wow, sa e bukur kjo gjë, por askush nuk e di, po themi siç kërcejnë balerinat, askush nuk e di se si ato u lëndojnë këmbët, askush nuk e di se çfarë vuajtjesh kanë këta njerëz dhe arsyeja pse unë po ja shpjegoj të gjithë këtë është që unë dua të jem shumë e hapur me ju dhe t'ju tregoj gjithçka rreth vetes time. So when I graduated from high school, nobody said to me, I remember thinking, waiting for my family to say, what college are you going to go to? Nobody said anything. Dhe unë pasi mbarova gjimnazin, prisja që nga familja ime të më pyesnin që në cilin universitet do të shkosh, por askush nuk më bëri këtë pyetje. I remember going to the counselor in my high school and saying, what do you think I should study? And the counselor said, oh, honey, not a university. You need to go to an occupational center. Dhe në atë kohë shkova tek mësuesi që e kishin si këshilltar dhe e pyeta dhe I thash në cilin universitet mendon se duhet të shkoj dhe ai më tha që ti më vjen shumë keq, por nuk duhet të shkosh në një universitet, ti duhet të shkosh në një gjendër për të ndihmuar personat që janë, po themi, të vuajtur. Because they saw my accent, they saw my last name. My father's last name is Renjifo.
It is a Spanish name. It's an Italian name. And so they saw my last name and they saw the color of my skin. They saw my accent because my English is not perfect. And so because of that, I was not good enough in their eyes to go to college. Ata e panë që unë isha një ngjyrë tjetër lëkure, kisha një theks ndryshe prej tyre, kuptuan që unë isha e huaj dhe për këtë arsye ata nuk donin që unë të shkoja në universitet. So I went to an occupational center. Number one, graduated in an occupational center. And then I went to university and I started my first company. Por unë gjithsesi shkova atje te kjo qendër që ata më sugjeruan dhe aty u diplomova dhe pas asaj shkova dhe u diplomova dhe në universitet. So my first company was a biomedical engineering and manufacturing company. We manufactured surgical lighting components. And one of the biggest hospital chains in the United States, their gynecological light was my light. That was my first company. Kompania e parë në cilën unë bëra pjesë, në cilën unë formova, kishte të bënte me mjetet mjekësore, me pjesën e kirurgjisë dhe në këto spitale ne u jepnim atyre pajisjet që unë nevojiteshin. I promised myself that someday, remember I said I promised myself that someday I was going to get my mother out of her job and change her life just like she changed my life. Siç I dash fjalën dhe mamas time që kur të vinte koha unë do të punoja aq shumë sa ajo nuk do kishte më nevojë dhe do të hiqte dorë nga puna. So after I sold my first company, I started in banking. Kështu që pasi shita kompaninë e parë, unë fillova të punoja si bankiere. I knew nothing about finance. Dhe nuk dija asgjë në lidhje me financat. And there's some bankers here. Disa bankierë këtu mes nesh. And so the phone would ring and I would hurry up and pick up the phone and the customers would say, do you have, I want an equity line or a line of credit or a loan. And I would say, oh yes, absolutely. That's how I learned banking. Veç atë periudhë kur binte telefoni, unë shkoja direkt shumë emocionuar, e ngrija dhe kur klientët më pyesnin që a mund të marrim kredi ose kur më pyesnin që për pyetje të tjera, unë I thosha po patjetër. Hiqja më një telefonin dhe pyesja çfarë është kredia, çfarë janë këto gjëra që po më kërkojnë. 6 months later, I was the #1 banker in Southern California. Pas 6 muajsh unë isha bankierja numër 1 në Kaliforninë Jugore. Why? Pse? Because I cared about the people in front of me. Sepse unë kujdesesha për njerëzit që kisha aty pranë meje. As I was growing up, my mother would take the street sweeper and bring them to the house and cook for them and bring our best clothing, our best everything to the person. And she taught me with her actions to always give my best. Mamaja ime kujteserte për njerëzit që pastronin rrugët, ajo I sillte dhe I jepte atyre gjërat më të mira dhe gjithmonë më ka thënë që të tjerëve t'u japësh më të mirat. And so in banking, I did that. When a customer would walk in or a customer would phone in, I cared. Even though I didn't know, I said, okay, absolutely. Yes, I can help you. Hold, please. And then I would find out, how do I help them? And then when it was time to sign documents, I would ask my boss, the branch manager, can you show me, do the signing of the document so I can see how you do it? And so I had a photocopy and I would just write down on my photocopy, what do I say to the customer? Everything. I had all of the manuals. I had 2 copies, one in the bathroom, one in the bedroom. And I would just study with 2 dictionaries, one on the way to work. And I was just studying the language, English, and studying banking at the same time. I felt like I needed to eat the language, like I just needed to devour the language so that the better I spoke, the more people I could help.
Dhe kjo ishte pikërisht ajo që unë bëra si bankiere, unë u kujtesa për klientët e mi dhe kur ata më pyesnin për diçka, dhe nëse unë nuk e dija, shkoja tek shefi dhe e pyesja dhe gjithashtu e pyeta edhe për dokumentat. I thosha që të lutem firmose pak ose plotësoje pak të dokument që ta shoh si e bën që ta mësoj edhe unë. Dhe në këtë lloj forme mësova dhe anglishtën edhe financat në të njëjtën kohë. So pretty soon, in 3 months, I had people at my desk and people in line for me, and the other desks were empty. And the other people would come and say, "Can I help you?" "Oh, no, it's okay. I'm waiting for Betty." "Can I help you?" "No, no, no. Betty, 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 Betty." I had a line and nobody else had it. It was the craziest thing. Dhe pas kësaj, unë tek tavolina ime mbushe plot me njerëz dhe njerëzit vendoseshin në radhë dhe kur i pyesnin që po tavolinat e tjera I keni bosh, kaloni atje që t'ju ndihmojnë, thoshin jo, do presim Betin. Dhe kjo ishte një gjë shumë e çuditshme. So I remember one customer, he had 10 pieces of property he owned. And I remember asking him, how did you do this? He was retired already and he was fairly young. And I asked him, how do you do that? He says, "Oh, you can do this." "I can?" "Yeah, you can do this." "How?" "Well, you save this money and you get this loan, and this is how you get the loan and you buy your first property. You don't have to have the full amount. I thought, wow. Kisha një klient që kishte 10 prona dhe e pyeta që si ke arritur ta bësh këtë gjë dhe ai më tha që është edhe ti mund ta arrish këtë gjë, gjithë secili mund ta arrijë, nuk ka nevojë që të kesh të gjithë shumën, nëse ti ke diçka duke kursyer para, në këtë mënyrë ti mund të marrësh dhe kredi dhe mund ta shlyesh borxhin dhe mund të blesh. And that's how I started in real estate. I started buying one and buying the other one and another one and another one. And I started just really building. When I got my first bonus in banking, I called my mother and I shared the story last time I was here. I called my mother and she was in the factory. It was a Friday. And I told her, "I want you to tell your boss that today is your last day and you're never going to work again in your life." Dhe kështu unë fillova punën tek agjencitë imobiliare, por kur vazhdoja punën si financiere, kur mora bonusin tim të parë, mora mamën në telefon, dhe këtë histori u kam treguar edhe herën që shkoi, dhe I thash që tani unë do të kujdesem për ty, ti nuk do të punosh më kurrë në jetën tënde. I think for me that was a defining moment because I was able to make a difference for someone who made a difference for me. Some of the things that I learned from my mother were hard work, also to stand for people who are good people. My mother would work in the factory and she would sing. She sang songs like church songs and her boss didn't like her. And he said, "Stop singing." And she would look at him, she'd say, "Well, let me sing a little bit." And everybody else would say, "Keep singing, keep singing." And she would come home and she would pray for her boss. Well, soon the boss lost his job and came knocking on my mother's door and said, "Can I borrow your couch?" Her boss was sleeping on the couch because he didn't have a place to live. And she gave him food and she gave him her very best, even though he treated her so badly. Edhe pse pronari nuk sillej mirë me mamën time dhe ajo gjithmonë këndonte këngë kishe sepse ne jemi besimtarë, thotë. Ai I thoshte gjithmonë që mos këndo, nuk dua të dëgjoj, dhe ajo thoshte po pse më lër të këndoj pak. Dhe pastaj kur ajo la punën, një ditë ai vjen edhe trokete dera dhe I thotë që kishte nevojë për ndihmë dhe ajo e ndihmon sepse ai kishte ngelur patarë. So I learned forgiveness from my mother. I've had different people in my life who have taught me so many different things around the core values to live my life with, no matter where I was. When I brought my children to Colombia the first time after I was already married and had my kids, I remember thinking, I have very rich family and I have very poor family. Where do I go? I went to my very poor family because that's where I felt comfortable. Dhe
Gjatë asaj periudhe unë mësova nga mamaja ime se çfarë ishte falja dhe më pas kur u ktheva tek familja ime po mendosha dhe thash ku duhet të shkoj, unë kam një familje shumë të pasur, kam dhe familjen time shumë të varfër dhe këtë duhet të zgjedh, po sigurisht unë zgjodha familjen time shumë të varfër sepse aty e ndjeja që duhet të isha. So little by little, I started getting better in terms of educating myself. I eventually got 4 advanced degrees, 1 bachelor's, 2 masters, and a doctorate. And then I started really looking at my life and thinking, what am I doing with my life? And what's the meaning of my life? Why am I on this earth? Dhe pastaj unë mora dhe 4 grada shkencore, si fillim bachelorin, pastaj kisha 2 masterat dhe doktoraturën, por fillova të pyesja veten që cili është qëllimi im në këtë jetë, pse kam ardhur unë në këtë botë. When my father passed away, he had already left alcohol and he had apologized to my mother and to my brothers. But when he passed away, I traveled to Colombia. I got there about 11 o'clock at night. He had passed away that morning. I didn't know he had passed away. I thought I was going to get to him before he died. Dhe pastaj papai im para se të vdiste, ai hoqi dorë nga alkooli, I kërkoi falje dhe mamës time dhe ne si familje dhe ishte shumë sëmur. Mua më duhej që të udhtoja për të shkuar atje dhe unë nuk e dija që ai tashmë kishte vdekur. Kur shkova atje nuk arrija ta shihja. They held the doors open, and when I walked into the funeral place, it was full, completely full. And it was full of people that were young, old, and people started shaking my hand and saying, your father changed my life 40 years ago. Your father changed my life 30 years ago. Your father changed my life last week. Your father, your father, your father. Until then, I had given up. I wanted to be an American so badly. I learned the language perfectly because I didn't want that situation with my high school teacher saying, you can't go to the university because of my accent. And I had given away my culture. I didn't realize that until my father died. Kur unë shkova tek funerali, atje kishte shumë njerëz të rinj, të vjetër në mosha të ndryshme dhe të gjithë ata vinin më shtrëngonin dorën dhe më thoshin që babai juaj na ka ndryshuar jetën para 20 viteve, 30 viteve, javën e kaluar dhe deri në atë moment unë nuk e kisha kuptuar këtë gjë, por duke u rritur unë vendosa që ta mësoja anglishtën, siç e thash në një mënyrë perfekte, sepse unë doja që ta humbisja të lidhjen me Kolumbinë, doja që të bëhesha një amerikane dhe kjo ishte arsyeja pse unë mësova gjithçka dhe më kujtua ai mësuesi im I gjimnazit që më thoshte që ti nuk do arish dot që të studiosh universitetin. So in that moment is when I realized my roots. I am Colombian. And I thought, wow, I forgot my roots. I forgot. I wanted to give away my roots. I didn't want to be Colombian. I wanted to be American so badly that I discarded who I was. Në ato momente unë kuptova që kisha harruar rrënjët e mia. Unë nuk doja që të isha kolumbiane, doja që të isha amerikane, por ai moment më bëri që ta kuptoja që ajo gjitha ajo çfarë unë bëja ka qenë gabim. So I was an executive at a bank, Wells Fargo. I don't know if you know Wells Fargo. Anybody know Wells Fargo Bank? No? It's about, it's funny to be in a place where nobody knows Wells Fargo. It's very well known in America and in North America. So I went back and I had organized a conference with about 3,000 employees. And I called and I said, wait for me, I'm coming. They said, yeah, but your father just died. I said, no, I'm coming. It was really important to me. Unë kam punuar në bankën Wells Fargo, që në Amerikë është një bankë shumë e njohur dot, dhe gjatë asaj periudhe që edhe pse më kishte vdekur babai, unë I thash atyre që do vi. Po ata më thanë po prit sepse sa të ka ndodhur kjo fatkeqësi dhe unë I thash jo do të vi. Ata kishin 3 mijë të punësuar dhe unë shkova atje që të punoja me ta.
So it was important to me to reclaim my culture, to reclaim the fact that I am Colombian. And to this day, I remember going back and standing up in front of everybody and saying, my name is Betty Rengifo, and I am from Bogota, Colombia. And ever since then, every time I speak, I am very proud of my heritage. Dhe aty e kuptova se sa e rëndësishme është të dish rrënjët e tua dhe në çdo vend që shkoja, unë i thosha të gjithëve që unë jam Beti Rengifo, sepse e thoshte me mbiemrin që kishte nga Jati. Unë jam nga Bogota, Kolumbi dhe prandaj sa herë që nis fjalimin e listë këtë formë sepse unë jam shumë krenare që jam kolumbian. My children say that they're Colombian, even though they were born in the United States. Edhe fëmijët e mi thonë që janë kolumbian pavarësisht faktit se ata kanë lindur në Amerikë. So why am I telling you this? Se po ja u tregoj unë gjithë këtë gjë juve. Today we spoke to youth in a university, and I was thinking about the kids that are wanting to leave and the people that are wanting to leave Albania. And I was really giving a lot of thought to why we left and why I've now come back to Colombia. I have a home in Colombia now. My husband and I have a home in Cartagena, Colombia. I couldn't wait to get back. And even throughout my career, because I've had high stress jobs doing turnarounds in banking, I've always come home so that I can feel peace, so that I can feel the sense of family, so that I can feel the sense of community. So this is one of the reasons why I love Albania so much. Because when I come here, when I am amongst all of you, when you give me a hug, I feel the warmth and I feel the love from each of you. And I can only imagine what it's like for you with your own families. Being here in a place where, yes, there has been a lot, but the most important thing, when I met Arian Galdini, That's really first too much. Yeah. Unë sot kam dhënë një leksion të hapur këtu në një universitet në Shqipëri thotë dhe aty fola edhe pak me për pjesën se të rinj nuk duhet largohen nga vendi i tyre, sepse dhe ne së bashku me bashkëshortin tim kemi blerë një shtëpi në Cartagena, në vendin ku ajo jeton në Kolumbi dhe atje u fola atyre për arsye pse nuk duhet që ta braktisin vendin, por unë në fakt kur vi këtu ndihem në shtëpi sepse sa herë që unë përqafoj gjithsecilin për jush, unë ndij atë ngrohtësinë dhe ndihem tamam sikur unë jam në shtëpi. So I met Arian in Berlin at a national prayer breakfast in Berlin. The parliamentary leaders were having a conversation with the general public, and all of a sudden they stopped and they said, "Any questions?" And Arian Galdini, I was sitting in the front row, much like you are, and there's a pole with a microphone, and here he comes and he starts telling the truth. Unë e kam njohur Arian Galdinin kur kemi qenë në Berlin së bashku, atje është bërë takimi mëngjesit lutjeve dhe pasi europarlamentarët që kanë qenë atje kanë mbaruar fjalimet e tyre, në fund kanë thënë që cili prej jush ka dëshirë që të marrë fjalën dhe unë thash direkt atë që shkoi drejt mikrofonit dhe mori mikrofonin dhe filloi të flisë të vërtetën. And so I thought, who the heck is this? Dhe mendova me vete, wow, kush është ky? I have to know this person. I have to meet this person. Duhet të njihem patjetër me këtë njerëz, duhet ta di kush është ai. One of the things my mother taught me was always to tell the truth, no matter what. Një nga gjërat që mamaja ime më mësoi ishte që të thosha të vërtetën pavarësisht gjithçkaje. I remember my first job, it was in an engineering department where my mother worked in the factory, and I took over being a secretary for the engineering department. I was 15 years old, and the boss, there was somebody that wanted to talk to him, and so I went to the front office, and I went back to George Molina was his name, my boss, and he said, "Tell him I'm not here." I said, "I can't do that." "What? I want you to go tell them that I'm not here." I said, "I can't. That's a lie. I can't. I have to tell them you're here."
Puna ime e parë që bëra ishte në fabrikën ku mamaja ime punonte dhe atje unë u bëra sekretarja e drejtores fabrikës që ishte për inxhinierin dhe në një moment erdhën disa persona për ta takuar dhe ai më tha që t'u thosha që nuk ndodhej aty, por unë i thash që jo, se unë nuk mund ta them këtë gjë, kjo është një gënjeshtër, unë nuk mund të gënjej. So that's how I was raised. So if you think about me listening to this person that is saying the truth and that is calling out people straight, just straight up, without shame or blame, without any repercussions, just standing there and telling the truth, unadulterated, I thought I have to break bread with this person. Kështu që duke e dëgjuar këtë person atje që po fliste të vërtetën, duhet të kuptoni siç e u shpjegova që për mua ishte diçka shumë e veçantë dhe thash që ai është duke folur të vërtetën pa fajsuar askë, pa folur keq për askënd, por është duke e thënë të vërtetën ashtu siç është dhe mendova që unë duhet të thyej bukë me këtë njerëz. So that's where this friendship started. And the friendship very quickly after other presentations in Kosovo, and we saw each other in Berlin, spent a little time in Berlin, went to Kosovo. We now have a project. Now, those of you who don't know me are caught up. Dhe këtu filloi edhe misia jonë dhe siç pati ato takime u patën dhe shumë të tjera që pasuan më pas, madje ne jemi duke u marrë dhe me një projekt në Kosovë dhe ata për ju që kanë qenë dhe vjet tani mund të na bashkojnë në këtë bisedë. So in Kosovo we were shown there were some ladies that came and they spoke about the war, and these ladies had been savagely raped, and they talked about them and some of the clients that they had, as well as male friends that were also raped or held at gunpoint, where the men were asked to rape their own son or they would kill the son. Kështu që atje ne u njohëm me disa zonja të cilat ishin përgjegjëse të shoqatës që ndihmonte gratë e punuara dhe të përdhunuara gjatë luftës në Kosovë. Gjithashtu aty kishin edhe burra që u kishte ndodhur e njëjta gjë, ose mund të kishin vendosur ose pistoletën në kokë ose ata mund të kishin parë fëmijët e tyre duke u vrarë. And it was then that I learned more about the 25,000 people that were just savagely raped during the war. And they told me that I had lunch with them, and I asked, how many people are you servicing in this location? They said 400 people. And when I asked the person in front of me, how many counselors do you have? She said, 1. And I said, who is it? Me. I said, how are you taking care of yourself? And the tears started coming down. I knew I had to do something. Dhe unë hëngra drek bashkë me zonjat dhe ato më shpjeguan dhe i thash, aty kuptova që ishin 25.000 njerëz që ishin të prekur nga dhunimet dhe dhunimet e luftës dhe ato kur fola me to i pyeta po sa persona keni ju që kujdeseni dhe ajo më tha që ishin 400 njerëz dhe ishte një person i vetëm që kujdese për këto 400 persona. And so when you do something, and last night we were talking about this, if you really want to do something well, I don't have all of the connections or the where, what to get all of the projects done, but God has given me some gifts. And one of my gifts is to be able to take a look at very complex situations and make things very simple, come up with solutions that are very simple. And so we came after seeing this, we came here to Albania for the first time. And that's when I got very close to this young lady. Në atë moment vendosa që unë duhet I ndihmoja këto zonja dhe në fillim
do me thënë të gjithë ne Zoti na jep talente të ndryshme, por unë mendoj që talenti që unë kam është që gjërat tekste të jenë shumë komplikuara. Në momentin që unë hyj aty, mundohem që të bëj ato sa më të thjeshta dhe ne qëndruam në Kosovë për disa ditë, pastaj u kthyem në Shqipëri dhe aty ishte edhe momenti kur unë njoha. I was scheduled to have 3 days in Albania, going to the beach and laying down and resting before going to another prayer breakfast. And I kept saying to myself, and I said to Christina, I can't be here. I have to go and make a difference. I only have 3 days left in this area of the country. And Christina said, we will go with you. We will take you. I said, we? Who? We will. Arian Galdini, I talked to him and he said he will go with you and you're not alone. You're not alone. That is what he said. That's what she said to me. Dhe kur erdha në Shqipëri, mund të kisha mundësinë që të bëja 3 ditë plazh, të qetësohesha, por unë I thash Kristinës që jo, unë duhet të shkoj atje dhe duhet bëj diçka, duhet bëj një ndryshim për ato zonja, duhet I ndihmoj. Dhe Kristina më tha që, okay, ne do të të shohim ty atje në Kosovë. Dhe kur e pyeta kush ne, I tha unë do të flas, ai më tha që unë do të flas me Arianin dhe ne do të vim bashkë me ty, do të shoqërojmë atje. Ti nuk je vetëm. Dhe kjo ishte ajo çfarë mua më ndroi zemrën. Fjala që ti nuk je vetëm. So they drove 3 hours, and on the way there, they said, okay, what appointments do you have? And I said, well, I have an appointment with the mayor, and I have an appointment with this person from parliament, and that's it. But maybe they can help. And Arian says, oh, that's not enough. He starts texting. He says, okay, as soon as we get there, you have an appointment with this person, and then you have an appointment with this person. So for 3 days, he had appointments from 8 in the morning until 11 o'clock at night. And we met, I can't tell you how many people we met with, but we met with a lot of people. Dhe kur ishim rrugës duke shkuar për atje, Ariani më pyeti dhe më tha që po me cilët persona ti ke për të bërë takimet. Dhe kur I thash emrat e personave që ishin atje, më tha që okay, me këta persona ti nuk mund të zgjidhësh dot gjë, kështu që më lër mua në dorë dhe më la takime orën mbasore. Për 3 ditë rresh ne takuam më shumë njerëz sa unë nuk e mbaj mend. So a project was born, and we were able to really make an impact and start this project in 3 days. Kështu që në këtë mënyrë lindi dhe projekti dhe në këtë formë ne arritëm që të bënim një ndryshim, po themi. And so I got to know Arian and the people here in his team through this project. And I've gotten to know the culture here through this project. And if it wasn't because of that project, I wouldn't be here today. I learned of what's been happening with Arian, and I had a speaking engagement in Latvia for a dear friend who was doing a conference. And I thought, I'm here, just like when I was here in thinking Kosovo, I'm in Latvia. I'm just a very short airplane ride to come and visit. And so that's why I'm here, because of I wanted to support Arian and the team, and I wanted to feel the warmth of Albania once again. Kështu që në këtë formë lindi dhe kjo miqësi, nëse nuk do ishte ai projekt, unë nuk do të isha as këtu me ju në këto momente dhe gjatë periudhës përpara se ajo të vinte këtu ishte në Letoni për një konferencë që do të jepte atje dhe tha që unë jam shumë afër, siç ndodhi që unë isha në Shqipëri dhe ndjesha shumë afër me njerëzit në Kosovë dhe doja të shkoja atje në të njëjtën formë, unë e ndjeva që duhet të vija edhe këtu në Shqipëri dhe doja që të jepja, po themi, ngrohtësinë time dhe mbështetjen time Arianit dhe ekipit të tij. So some of the things that I've been able to do, and I'm going to share with you this, not from a some of the things that I do. Remember, I do my story being a girl from Colombia, having nothing at the age of 12. And the things that I've been able to do now, I've spoken at the National Prayer Breakfast to 91 leaders from
leaders from 91 countries, 1,600 people, kings, queens, presidents, prime ministers, members of Congress, members of Senate. That was just a year ago. This year, I was granted the opportunity to invite people to the National Prayer Breakfast, only on my word, only because I said this person should be there. Si që thash që unë jam kolumbiane, por duke u rritur në Amerikë, unë në mëngjesin e luktjeve kam qenë edhe folse atje për 91 shtete të ndryshme tek njerëz që kanë qenë mbretër, mbretëresha, president nga 91 shtete të botës dhe për këtë vit madje mua më dha e drejta që unë të ftoja njerëz. Dhe ata thjesht besonin fjalën time dhe më besonin mua për personat që unë do të ftoj. I now have projects in different parts of the world. I have, we're giving scholarships in Africa for kids in Africa. We are working with 138 kids in Colombia now, in my own country. We have the project and notice that I say we, because it takes a village, it takes people around us to be able to do things. And having met Arian and seeing the message that he has, and seeing, we were talking about this before we started, in seeing the integrity with the word, the integrity of the message, his ability to stand strong despite people saying things about him. And most recently, when things were happening here, and I found out about it, I started making phone calls, and I started thinking, how can I help? How can I help? And I know that I wasn't born here, and I know that I'm not Balkan, although I did do my blood test and 23andMe says that I have I think it's like 23% Balkan blood. So yes, I'm a little part of you. But I had to be here so that I can support. Sorry. I'm going to try my best. Siç e keni ditur, siç e dini dhe ju të gjithë, këto kohë të fundit me ato çfarë ka ndodhur, me ato thirrje që u bën në rrjetet sociale kundër Arianit, kur I dëgjova ato gjëra, thjesht unë u shqetësova shumë, thotë, fillova të bëja telefonata dhe thash që unë duhet bëj diçka sepse ishte diçka shumë serioze ajo që ndodhi. So people ask me a lot, and we're going to go to Q&A in a minute, but you're probably going to ask me, so what are you doing now? If you're not in banking, what are you doing? So let me answer it real quick. So I have a company, and it's a company that I've had for a long time, but it became dormant when I went to JP Morgan Chase. So there are three facets of my company. One, I do turnarounds in companies. I have an office in Los Angeles, in Cartagena, and in Dubai. I have a team in Dubai, so I do the strategic planning, and they do the implementation of the strategy. And so when I take a look at a company, very similar to what I've been doing in banking and outside of banking, I take a look at companies and I help them either elevate, sell, buy, merge, increase. And if the company is, I call myself the business doctor. My doctorate is in organizational leadership, and I learned how to do this. But I already had inherently in me a God-given gift to be able to take a look at a company and to be able to turn it around. Si që shpjegoj dhe pak më parë, ajo tha që ne kemi projekte në shumë vende të ndryshme të botës, ata duke ndihmuar 139 fëmijë në Kolumbi, në vendin e saj të lindjes, dhe gjithashtu ajo po shpjegonte edhe që kur ka qenë bankiere, ka zyrat e saj në Dubai, në Los Angeles dhe në Cartagena, dhe thotë që është për mua shumë e rëndësishme të them unë, sepse të themi ne, domethënë sepse nuk është jemi vetëm një njerëz, por
Për të bërë këtë lloj ndryshimi duhen disa njerëz dhe prandaj më pëlqen të them fjalën ne. Në Dubai ata kanë gjithashtu edhe një ekip, një grup njerëzish që janë duke punuar. And then the other side of my company is leadership development. And so I take the leaders from these companies or other leaders and I bring them to Cartagena or to Los Angeles and I spend 5 days with them, 3 days with them, 1 month, 3 months, 6 months, 8 months with them. If they want to develop themselves as leaders, I help them develop either myself or my team. Ajo ndihmon edhe bizneset se si të rriten, që ne ndihmojmë se si të kenë rritje në produkte, si të kenë fitime më të shumta, si të rriten si kompani, si të zgjerohen edhe në vende të ndryshme, por gjithashtu merren edhe me liderët, ka fillon dhe me periudha të ndryshme, domethënë periudha që ata shkojnë aty, mund të merren me 1 muaj, 2 muaj, 8 muaj, I mësojmë ata se si të jenë lider më të mirë për bizneset e tyre. And then the last part is philanthropy, because my mother taught me to give. I always give to different folks in philanthropy, like with Kosovo, the Kosovo project that you've already heard, and we're moving in the right direction. So the update on the Kosovo project, we spent 2 days, a day and a half in Kosovo meeting with other people, and we received some funding from some of the entrepreneurs that we talked to last year, and even the mayor of the area where this place is for the women, they greeted us with open arms, and the project is moving on. So there's different projects that I'm doing, and that's a very important part of my life and of my company. Dhe gjëja e fundit është që unë jam dhe filantropiste, thotë, dhe këtë të njëjtën gjë jemi duke bërë edhe në projektin në Kosovë, dhe për t'ju dhënë një update të fundit, ne kemi qenë atje për gati 2 ditë, 1 ditë e gjysmë, kemi bërë takime me njerëz të ndryshëm, kemi takuar dhe personat që kemi takuar vjet, domethënë 1 vit më parë, gjithashtu edhe kryetari I bashkisë I vendit ku ndodhen këto gra dhe kjo qendër e grave, u tregua shumë I sjellshëm dhe mendoj se projekti po ecë në një rrugë shumë të mbarë. Everything that I do, I feel like it's like planting a seed in fertile ground, and it seems like everything that I touch grows. And people ask me, why? How do you do all this? And my best answer is, I focus on people. I start with people. The turnarounds that I've done, the latest turnaround, JP Morgan, I'll talk about that because you know the company. I came in my very first conversation with them. Go ahead. Okay. Ajo po thoshte që can you say just the first part because and will see ishte pjesa që unë e vazhdisht të projektit që projekti po ecë mirë. Duhet ta mirë kuptoni Kristinën sepse ka bërë një punë heroike të jashtëzakonshme. Ka qenë 48 orë me ne në udhëtim, duke punuar, duke ndihmuar, duke organizuar. Sot ka qenë duke ndihmuar në leksionin e hapur tek Universiteti Luarasi. Ka qenë në punë në mëngjes sepse ajo është detyruar të punojë. Është kthyer nga puna, prap ka ndihmuar Betin gjatë gjithë kohës, pastaj ka shkuar përsëri mbas ditën punë dhe tani është rikthyer nga puna dhe duhet ta mirë kuptoni që edhe ajo ka limitet e saj. Sado e mbi ngarkuar tjetër. Atëherë, atë që shpresojmë dhe besojmë që projekti po shkon mirë tashmë, kemi vendosur në fshina të mbara, vetë kryetari I bashkisë është një nga njerëzit pranë Drenas, ku është edhe Godina, është I përkushtuar që gjëja të kryhet sa më shpejt dhe besoj se shumë shpejt zonjat e dënuara nga lufta, pra viktimat, 25.000 viktima dhe përdonuara nga ushtarët serb gjatë luftës në 98-99, do kenë një ambient dinjitoz të përshtatshëm ku ato të
jenë së bashku dhe të përpiqen që të kalojnë dhe të diskutojnë mbi mënyrën se si sfida e madhe që u ka dhënë jeta lehtësohet, pavarësisht se në 25 vite, në 15 vite që kur ka mbaruar lufta, ato kanë qenë të harruara dhe të keq përdorura nga të gjitha qeveritë në Kosovë. Janë përdorur gjithmonë si një flamur viktimizimi, janë përdorur në çdo konferencë ndërkombëtare, në çdo takim diplomatik, shumë palësh, dy palësh, këto po i shtojmë nga vetja sepse do të dini pak kontekstin e historisë sepse Beti ka qenë shumë brenda në projekt dhe mendon se ju e dini të gjithën, por vetë fjalë për një organizatë e cila kujdeset për gratë e përdhunuara nga lufta, 25.000 viktima nga lufta. Dhe Beti, I must explain a little bit about the context because as you are very much in on the project, you think that they understand everything that they're saying about the project. So I'm just explaining what's dhe kjo organizatë është përdorur në Kongresin Amerikan, në të gjitha presidencat e Shtëpisë së Bardhë, te të gjithë vizitat që bëjnë lider shtetesh në Kosovë, gjithmonë këto zonjat thirren, flasin, dëshmojnë për çfarë ka ndodhur, por gjithmonë janë lënë në një vend të braktisur, ku nuk ka fare kushte, në një vend që është i ftohtë, pa ngroje, pa tualete, pa mbrojtje, pa siguri. Imagjinoni pak viktimat luftës dhe ajo që pam neve kësaj radhe, një nga gjërat që na dhemi më shumë ishte që dy nga zonjat që ne takuam një vit më parë në maj kishin vrarë veten. Nuk kishin më si vjetjet e kësaj vizite. Imagjinoni pak, do të kuptoni edhe një gjë tjetër që viktimat e përdhunimit, sidomos përdhunimeve nga ushtria serbe gjatë luftës, janë shpeshherë dhe të pakuptuara nga komuniteti dhe shpeshherë janë të marginalizuara dhe të mbajtura larg. Pra, madje edhe treguar me gisht, kësaj që i ka ndodhur kjo, që i ka ndënuar ushtarët serb. Do të kuptoni gjendjen e tyre në çfarë lloj gjendje dramatike ato jetojnë dhe kur Beti u përfshi në këtë histori, unë e ndjeva që thirrja e saj ishte me të vërtetë shumë e sinqertë, shumë e ndershme dhe shumë e pastër. Dhe gjëja që e veçoi Betin dhe arsye pse unë u përfshiva dhe këtë dua t'ju them me gjithë zemër ishte sepse unë e pash që ajo nuk donte të shtonte thjesht një tjetër projekt për të ngritur para, ku të tjerë njerëz që s'kan lidhje me historinë, ju e dini pak a shumë historinë në Shqipëri që për grupet e komunitetet e marginalizuara, për shembull për romët, për egjiptianët, e kështu me radhë, ka shumë organizata që s'kan lidhje fare as me romët as me egjiptianët, marrin miliona euro, i fusin në xhepa dhe vetëm tek romët dhe tek egjiptianët nuk shkojnë parat. Pak a shumë e njëjta gjë, e njëjta analogji, përdoren për projekte nga të tjerë njerëz që s'kan lidhje fare, por ndihma për komunitetin përkatës nuk shkon. Dhe ky njeri këtu, imagjinoni pak, një kolumbiane, emigrante në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me 1000 probleme në vendin e saj, me 1000 sfida në jetën e saj, ndjen thirrjen që duhet ndihmonte këto zonja realisht. Pra donte që ajo të bëhej pjesë e një mekanizmi që do ndryshonte gjithçka. Pra do ndryshonte jetë njerëzish, po do ndryshonte edhe një proces. Dhe nuk ka gjë më të bukur sa të ndryshosh një proces. Pra mënyrën se si ndihma shkon drejt për drejt tek njerëzit që e kanë më shumë nevojë. Dhe unë për vete ndihem i bekuar, i lumtur dhe krenar që kam patur mundësi sado pak të qëndroj në krah kësaj ideje. Kur takuam njërin prej liderëve politik në Prishtinë kësaj radhe, unë u habita sepse ai ishte më i ndershëm që bëri pyetjen e drejtë për drejtë. Arian Galdini tha, po ti tha pse këtu tha. Ti je kryetar partie, më tha mua, po ti pse këtu tha, cili është përfitimi yt, më tha mua. Dhe unë u habita nga pyetja e tij, po e respektoj shumë pyetjen e tij sepse ishte pyetja më e sinqertë që më ka bërë ndonjëri në Kosovë ndonjëherë. Dhe i heq kapelen atij lideri politik që ma bëri këtë pyetje. Dhe unë i thash, unë çfarë përfitoj thash? Asgjë i thash. Unë as votohem në Kosovë,
Unë as kam në interes në Kosovë, as institucional, as personal, as financiar, thash. Dhe në këtë histori, thash, unë jam vetëm një njeri që po hap dyeri, thash, edhe unë s'po dal as në foto, s'po dukem as gjikundi, unë po qëndroj në hije, s'po bëjmë pjesëfare kësaj çështje, thash. Pra zero gjë përfitoj unë. Ai e kuptoi dhe tha, nëse ti po e bën në këtë mënyrë, tha, edhe unë do përfshihem në këtë projekt në po të njëjtën mënyrë, tha, do e bëj me zemër dhe me shpirt për Zotin dhe për ato zonja. Dhe këtë proces, pra unë pash që veti po sjell një proces, po ndryshon procesin, pra, dhe këto janë dy gjëra shumë të rëndësishme, të ndryshosh jetë njerëzore, por të ndryshosh dhe procese. Pra ta çosh ndihmën aty ku është nevoja reale. Prandaj unë jam në këtë histori. Now Betty, I can be your translator. I am your contextualist, now I can be your translator. Do you agree? Yes, Okay. absolutely. So as you can see, everything is focused on people, right? And we don't need to be a managing director. We don't need to have a title. We just need to just be us. And when I show up, it doesn't matter where I show up. I was in Dubai last month, and there was a man with a turban that was speaking, and I saw he's not answering the questions. Why is he not? He was just a politician that was just not answering the questions. And I thought, I'm going to ask a question. And I asked him a straight blank question. Thank you so much for telling us what you're doing in Africa. What are you doing for the Black people right here in Dubai? Because there's an underground there. And he said, well, I just didn't realize that there were some good people here, but now the good people are here and I see all the talent over here. And all of a sudden I said, okay, so would you like to have a listening session with the people here? These people are wonderful. And he, oh yeah, I would. When? When I said when, accountability, I am famous for holding people accountable in the United States. And when I said when, he looked at me, he said, oh, yeah, I could do that. What about before December 31st, 2024? I said it. I almost got a standing ovation from the audience. Because what happens is today I was asked by one of the students about courage. What do you do with courage? How do you get courage? And I told the students, sometimes I'm very nervous. At that point in Dubai last month, I was very nervous because a woman in Dubai asking a man with a turban that is in government a point blank question, that's a very dangerous thing. But I did it anyway. Why? Because if it wasn't me, then who would? I see this in you. You're very courageous and you ask the point blank questions. Exactly when I met you, that's exactly what I saw in you, is you have the courage to just stand up for the people. And you are for the people, by the people. And you're not afraid. You don't stand back. And I think in our life, when we have tough situations, the toughness in us needs to come out and to stand for something that we believe in. I know now I'm doing it to him. I need medicines. Now I understand, Christina. Okay. But I can photograph what you say. You don't need a translator. You definitely need the contextualist. Definitely. I will forget the last part. So in purpose, I'll forget the last part. When you talk about me, I'll forget it. Always forget it. Pra çështja është që nuk ka rëndësi çfarë titulli kemi, çfarë pozicioni kemi. Çështja është jemi vetvete. Pra pavarësisht jemi lart në detyra, rol, po nuk qem vetvetja, ne nuk arrim dot asgjë në këtë jetë. Do të jemi vetvete, do të kemi kurajo për të thënë vërtet. Kjo është mënyra më e mirë për të qenë vetvete dhe për të shpalosur vetveten. Dhe po të them që isha tani së në Dubai, në një konferencë, pra ishte Beti, jo unë. I was not there.
Because I'm saying me. So you see, when I translate. Oh yeah. I dress your clothes. Kështu që kur një burr me turban po fliste në podium, unë e ndjeva që ai nuk donte të tonte të vërtetë. Pavarësisht se ai fliste shumë për njerëzit me ngjyrë në Afrikë dhe pretendonte se mbronte drejtat e tyre, ai nuk po thoshte të vërtetën dhe po u shmangej të gjitha pyetjeve që po I bëheshin. Atëherë unë nuk durova dhe menjëherë mora drejtën për t'i bërë pyetje dhe I thash, çfarë po bën ti për njerëz me ngjyrë këtu në Dubai, sepse ka dhe aty në, po themi, në botën e ndeshme të Dubait, situatë me njerëzit me ngjyrë. Dhe ai përsëri vazhdoi thoshte gjëra të cilat janë të përgjithshme, ka njerëz talentuar, ka njerëz të zot, ka njerëz që mund t'i ndihmojmë, pra nuk ishte duke dhënë një përgjigje konkrete. Atëherë I thash, çfarë do bësh konkretisht? Atëherë ai u detyrua të jepte një farë përgjigje. Kur do ta bësh konkretisht? Si thua sikur ta mbyllësh këtë gjë në dhjetor 2024. Dhe e bëra këtë gjë me vetdije sepse mua më pëlqen e vërteta dhe kur më pyeti një studente sot tek Universiteti Luarasi, si mund ta përkufizosh kurajon, çfarë mund të bësh me kurajon, unë menjëherë kujtova veten pra një grua e cila në mes të Dubait pyet një burr dhe pyet për të drejtat e njerëzve me ngjyrë. Ta kërkon kurajon. Dhe këtu nuk ishte pozicioni im, po ishte një grua përballë një burri në Dubai. Dhe këtë do të kuptoni kontekstualisht. Dhe pastaj tha ca gjëra për mua për të parëndësishme. Wow, I remember every word. You need to pay me $100 per person. That gives you just a high-level overview of why I'm here, the history and behind the scenes. I opened up the curtain so that you could kind of see where I came from, so that you can really understand my why. It's important for you to know why I do what I do. At the end of the day, I feel like we're planting a tree. And I've been saying this, today we're planting a tree. And if you think about 100 years from now, this tree, under that tree are going to be children, young adults, and elderly people who are sitting under that tree and that are taking the fruit of that tree. We're not going to be here 100 years from now. 100 years from now, everything that you own is going to be gone or in somebody else's hands, but that tree is going to be there. And the question for you is, what kind of a tree are you planting? And what are you putting in that tree? And what kind of fruit will that tree give? By their fruit, you will know them. I don't judge people by what they say. I listen to their actions, not their words. Talk is cheap. And so what kind of a legacy are you leaving behind? And what are you doing with your life? What is your why? Why are you acting the way you're acting? Are you waking up in the morning being grateful for what you have? Are you waking up with resentment or are you waking up with gratitude? How are you waking up in the morning? And what are you putting in your mind before you go to bed at night? Ju fola kaq hapur dhe kaq sinqerisht që të kuptoni pak a shumë kush jam unë që të kuptoni dhe arsyeën pse unë. Dhe duhet të kuptoni që faktikisht në këtë jetë ajo që është më e rëndësishme është të mbjellësh një pemë. Të mbjellësh një pemë e cila u shërben brezave që vijnë. Dhe edhe pyetja që kam për secilin prej jush është kjo. A e mendoni vallë çfarë po mbillni, çfarë pemë po mbillni në jetën tuaj? A e kuptoni vallë sa e rëndësishme është të mbillni një pemë në jetën tuaj për brezat që vijnë? A e kuptoni sa e rëndësishme është që të mbillni një pemë e cila ju bën që çdo mëngjes kur të zgjoheni pa shijen e pendesës dhe rëndesës së gjërave që mund t'ju
e të matisin sa të pak në ndërgjegjen, por t'jeni të qetë, të shtiruar me energji pozitive, sepse e dini që edhe ndonë se dita e shkuar nuk jetë mbyllur me humbje për ju, dita e re që po lind do të jetë një ditë e fituar për shpirtin tuaj, për mirësinë tuaj dhe njëkohësisht një ditë kur ju do mbillni një pemë e cila do t'u shërbejë të tjerë. Kjo është gjëja që ju duhet të mendoni me veten tuaj. And the question is, what are you using when we have situations in our life that are breakdowns, when things don't go the way we think that they would, when things are not fair? What are we using? How are we looking at those? Are we looking at those things like a victim, like somebody did something wrong to me, and then we allow ourselves to go into that spiral, negative spiral, and go down? Or do we use those as an opportunity to help others? Go ahead and say that, because there's something else I want to say. You finished because I have I photograph every word and then got it. I contextualize it. I did crisis intervention counseling for domestic violence, sexual assault, suicide, and child abuse. All four have touched my life. That's why I did that. Because when all of these things happen to me personally, or to people I love that are very close to me, I wanted to see, how can I help? How can I use this so that I can help others? I can help others because I've been through a lot in my life. And I can use that to connect with other people. If I don't use, if I haven't gone through things, it's really difficult to connect with others because they're going to say, oh yeah, great. She's just talking from story, but she doesn't understand me. I do understand. And so the question is, how are you living your life and what are you using to make an impact? You had photographic memory. Yes. Me, for sure, for now, I don't have that ability, but... So we're thinking about and Kur mendoni të për, si që u shpjeguar për mbjelljen e pemës, unë kam pasur 4 pika të rëndësishme që ka qenë dhunimi i fëmijëve, ngacmimet seksuale dhe can you say the two other ones? Pra, unë vetë personalisht jam marrë me shumë çështje të tilla, pra, që ishin nga viktimat e abuzimeve seksuale, abuzimet e fëmijëve, dhe në jetën time jam përpjekur që të jem një njeri I cili ndikon pozitivisht dhe nuk I sheh ngjarjet si ngjarje të cilat të viktimizojnë. Dhe të gjithë ne kalojmë për spirale të skeqjes. Të gjithë ne kalojmë çaste dhe momente shumë të vështira të jetës tonë. Dhe kjo spirale mund të na përpijë të gjithë. Çështja është si do përballemi apo si do t'i trajtojmë të këqijat dhe momentet e vështira të jetës tonë. Do I trajtojmë duke I parë si një gjë që na rrëzon, na kput në mes, apo do I trajtojmë si një sfidë. Pra si një sfidë e cila mund na kalojë në një nivel tjetër, si një sfidë e cila mund na kalojë në një nivel reflektimi dhe përsosje ku jo vetëm ne ndreqim veten tonë dhe botën tonë duke tejkaluar vështirësitë, por ne bëjmë edhe shembull për të ndrequr të tjerët. Pra, cila është mënyra, cila është rruga? Zgjedhja që kam bërë unë është kjo, pra, që unë t'i shoh gjërat si sfidë drejt përsosjes. So I'll leave you with this. Hopefully you've been able to listen to my story, and I hope that my story will give you strength when you are not feeling strong. People ask me, where do I get my strength from? I started a prayer breakfast 1,467 days ago today. And we have a historian, and I had to look and see how many days because
when COVID started, we started praying every day. And know that this prayer group has been praying for each of you, not for 1,467 days, but for sure for 365 days since I came here the first time. We've been praying for you. We've been praying for Arian. We've been praying for the leaders in this world. Arian being one of them. I consider him one of the world leaders. And that is how I get my strength. People ask me, where do you get it from? I get it because I am founded, I'm grounded. And I wake up every morning with gratitude. When I wake up, I say, thank you, God. When things go right, today we had a wonderful meeting. And the first thing I said when we walked out, thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, God. All the time. And I'm grounded. And so hopefully when things are not going right for you, when you're thinking and doubting, what do I do? You can get grounded yourself and you can understand, how is it that I can be strong also? If she can do this, you've seen behind my life, if she can do this with everything that she's gone through in her life, I can do that too. Because if a little girl from Colombia can get to the highest of the highs, inside of the White House, I've worked with Ivanka Trump. I've worked with the United States Treasury. I've worked with the highest communist official in China. I've worked with people in Dubai. I've worked with people all over. And I look at my life and I say, oh my gosh, who am I to be there? Who am I? I'm just Betty. There's nothing special. There's nothing different about me. I'm just like every one of us here. The only difference is I stand up and do it anyway. If I'm afraid, I do it anyway. Because I know that I'm stretching. That's the only difference between us. So I'm hoping that, and I pray that the words that I've spoken to you today won't come to you empty. That you remember that you are enough. That you remember that you can do it. That you remember to be courageous. That you remember to stand up for yourself. That you remember not to allow other people to stump on you, that you remember not to allow other people, and do you remember to choose wisely the company that you keep around you? Because I am very careful the people that I have around me and the people that I am seen with. They must be ethical people. They must be honest people, people who have grit. You know what grit is? It's a military term in the United States, only used in military. And people that have grit, people that have integrity. And that is how we're going to get to the other side of this. Pra, ajo që unë mund t'ju them është se ju duhet kujdeseni në jetën tuaj që t'i bëni gjërat me integritet. T'i bëni gjërat në mënyrën e duhur. Dhe do të gjeni edhe burimin që jep këtë integritet dhe rrugën për t'i bërë gjërat në mënyrën e duhur. Unë për vete si besimtari që jam e kam gjetur tek besimi im dhe ne kemi krijuar një grup lutjesh. Aty e gjejmë në burimin. Ajo është mënyra jonë se si ne I japim fuqi njëri tjetrit dhe vetvetes sonë. Dhe ne me këtë grup, përveç se I dorëzohemi Zotit dhe ja besojmë Atij, në ana tjetër neve përpiqemi që në mënyrën tonë t'u japim me besimin tonë, lutjet tona të gjithë liderëve që ka. Dhe duam që nëpërmjet liderëve Zoti të ndryshojë fatet e kohës. Kjo mund të jetë një nga gjërat që mund të bëni ju. Por ajo që do t'ju jep një këshill gjithë është që qëndroni të fortë në parimet tuaja, jeni vetvete, qëndroni të fortë në vlerat tuaja. Mos lejoni askënd t'ju shkel me këmbë. Mos lejoni askënd t'ju nëpërkëmbë, mos lejoni askënd që t'ju bëj mendoni se ju nuk vleni apo jeta juaj nuk vlen apo gjërat që ju bëni apo thoni, gjërat që ju besoni nuk vlen dhe nuk mund sjellin asnjë ndryshim. Imagjinoni pak unë një kolumbiane e thjeshtë. Kam patur mundësi të punoj në shtëpi të bardhë, kam patur mundësi të punoj në Pentagon, kam patur mundësi të punoj me Ivanka Trumpin, kam patur mundësi të punoj me Bankën Botërore, kam patur mundësi të punoj në
shumë organizata, imagjinoni pak që unë kur si kisha menduar një jetën time se do hyja në këto dyrë dhe do bëja kaq shumë gjëra. Pra kur ja kam dalë mban unë, këtë mendoni, asnjëherë nuk e dini dhe mos i dini kufi planit Zotit dhe fuqisë që është brenda secilit prej jush. Po të besoni tek vetvetja dhe po të rrethoheni, kujdes, po të rrethoheni me njerëzit e durë, në përgjithësi që përfaqësojnë një dhe vlera që ju besoni. Pra në qoftë se ju mendoni se një njerëz që përfaqësoni vlerat e nderit, respektit, besës, fjalës mbajtur, rrethoni me po të tillë njerëz. Nëse ju besoni se gjë e rëndësishme për ju është kredibiliteti personal, rrethoni me njerëz që e kanë po aq të rëndësishëm kredibilitetin personal. Kjo është rruga e durë për të arritur çdo qëllim, çdo objektiv që mund keni. Nëse rrethoni me njerëz të gabuar, sigurisht që do dëmtohet çdo gjë e juaja. Por po rrethohet me njerëz të durë, jeni të sigurt që njerëzit do të shohin, sepse shpesh herë nuk është ajo që ti thua, po ajo që ti bën. Shpesh herë njerëzit lexojnë edhe me këtë ti shoqërohesh për të kuptuar se çfarë ti përfaqëson. Ajo që unë do t'ju këshilloj është që është një term në gjuhën ushtarake, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, përdorin kryesisht ushtarakët amerikanë, Marinesat, përgjithësi që quhen grit. Neve në gjuhën shqipe kemi besë dhe nder. Me thënë e përmbledhur është besë dhe nder. Pra ti japësh jetën për shokun tënd, të qëndrosh shokut tënd, atë që ke në krah, të luftosh jo për veten, jo për të shpëtuar jetën tënde, por të luftosh për të shpëtuar shokët e tu. Pra të kesh grit, të kesh besë dhe nder. Bëni këtë gjë dhe keni për ta parë që jeta juaj do të jetë pa limite në atë që do të arrini gjithë së bashku në këtë që po bëni. Sometimes I think I say it better than you. Okay. Para se të kalojmë tek pyetjet, unë duhet t'ju thoja vetëm 2 fjalë. Një nga arsyet pse unë dëshiroja që Beti t'ju njihte të takonte sot është sepse realisht ju duhet kuptoni unicitetin e kësaj gjë që kemi arritur të ndërtojmë së bashku. Vetëm mendojeni, imagjinojeni pak. Një komunitet i gjallë politik me njerëz real, me aktivitete reale. Një komunitet ku në kushte normale askush nuk ta imagjinonte që ne do të kishim ndonjë arsye, motivim apo realizim për të qenë bashkë jo kaq herë sa kemi qenë ne në 4 vite, po qoftë edhe një herë të vetme. Në një botë ku konsumerizmi, interesi, pragmatizmi i bën njerëzit të jenë vetëm shkëmbyes. Çfarë fitojmë? Ku është përfitimi? Çfarë do na japësh? Çfarë ka këtu në tavë? Ka në lloku, ka në copë? Në një botë ku në përgjithësi angazhimi politik është i barabartë me shkëmbim, i barabartë me përfitim, status social, karrierë, para, ngjitje larg. Dhe nëse ti nuk kshe asnjë nga këto shenja, ti as e merr mundimin ta dëgjosh, jo më ta ndjekësh. Mbyll veshët, mbyll syt dhe thua s'mintereson. Që nga punë koti, fjalë, këta që nga idealist, këta jafus kanë kot, këta që nga njerëz që nuk qekan Terezi, ose i pas kanë punën Terezi. Kush e di kush i paguan, kush e di kush i mban me lek, kush i di se kush është prapa tyre. Pra njerëzit gjithmonë përdorin atë që quhet skema e zakonshme për mos të pranuar të mirën. Kur e mira është para nesh, ne përpiqemi ta refuzojmë. Ose për ndryshe, nëse nuk e refuzojmë, përpiqemi ta përbaltim. Se kështu i japim vetes arsyetimin pse s'jemi ne pjesës mirës. Ne themi s'ka mundësi të mirë. E ka një hile këtu.
S'ka shanse të jetë kështu. Ka një pislik këtu, dikush është këtu mbrapa, diçka ndodh. Por si ekonomist dhe si pedagog, si ish pedagog, tani jam pa punë. Si ish pedagog i ekonomisë, unë do të them një gjë që është ekonomikisht e mundshme që një grup i vogël njerëzish me një sakrificë minimaliste munden të bëjnë një mrekulli e cila ka objektiva maksimaliste. Dje ishim në Durrës. Ishim në Durrës dhe kur kthehemi nga Durrësi marrim me vetë Arben Vogli. Arben Vogli hypën në makinë me ne dhe ulet në vend parë sepse unë ula bashkë me Betin dhe me Kristinën mbrapa në makinë, mondi jep të makinës. Pasi zbresim nga makina, Arben Vogli nxjerr 200 euro. 200 euro dhe mi zjat mua i thash i be Kristinës sepse Kristina është njeriu që merret me financat e lëvizjes së re. Dhe doktor Beti më pyeti, çfarë ishin këto 200 euro që dha Arben Vogli? Dhe unë qesha dhe i thash, kontributi. Tani imagjino pak. Ne flasim për parti politike të cilat në Shqipëri 200 euro i kanë një gotë vere. 200 euro i kanë një votë. Por një njeri si Arben Vogli është njeri që punon për të mbijetuar dhe i jep 20 euro në muaj kuotë dhe paguan kuotën vjetore 200 euro. Pse po ju a them këtë gjë? Që të kuptoni që ja mjaftojnë 200 euro dhe sakrifica e njeriu të thjesht që ti të realizosh, se ka shumë njerëz që pyesin çka ka këtu mbrapa, kush është sekreti? Kujdes se ke gishtat e kamera mundi. Jo nuk jem rregull, ma beson mua. Mos shikoj ti ekranin, ta them unë që është ekrani andi, kështu që kujdes, më mirë mbaj gishtat ti, se ti ke edhe gishtat e gjatë dhe i përdor keq. Dhe pra se është mondi kameraman që ta di njerëzit. Unë habitem se si po që normodin filmon mua, pa par gazin televizor. Nëse. Por, pra, imagjinoni pak, 200 euro të njeriu janë asgjë në kuptimin financiar. Asgjë. 20 euro në muaj nga njeri janë asgjë në kuptimin financiar. Asgjë. Por për njeri si Arben Vogli ato janë gjithçka. Për njeri si Mondi janë gjithçka. Për njeri si Dea janë gjithçka. Për njeri si Elma janë gjithçka. Për njeri si Genti janë gjithçka. Si Lediani janë gjithçka. Si Rudolfi, si Tomori, si Andi, si Ani, si Kristina janë gjithçka. Qofse ti bën një komunitet që të jep ty atë që është gjithçkaja e vet me zemër. Sado minimaliste të duken financiarisht, sepse ne nuk kemi numra kaq të mëdhenj sa mendojnë njerëzit. Se kemi dëgjuar dhe imagjinata që kush e di sa lek bëhet këtu, po ne jemi numra të vegjël, aritmetikisht jemi të mbledhshëm. Por ajo që është gjëja më e bukur në gjithë këtë histori, dini kush është? Që aritmetika nuk kufizon dot matematikën e shpirtit. Dhe aq më tepër nuk kufizon dot matematikën e aspiratës. Këtë kam zbuluar unë. E thash këtë për ta përmbyllur me të njëjtën gjë që u kam thënë pa pushim në 4 vite. Ne jemi matematika aspiratash. Sepse askush nuk e beson dot që ne jemi produkti i një celulari dhe një faqe e Facebook. Në qoftë se sot në Shqipëri shohim çdo natë sa marrin telekomandën, o partia e re e filanit, partia e re e filanit, partia e re e filanit.
Hap televizorin ka Arian Çani 60 minuta me Çukapikun, 60 minuta me Pelikanin, 74 minuta me Rosakun, 27 minuta me Lelekun Qafkuq. Pra, në qoftë se ti hap ekranet, ti ke 50 minuta, 60 minuta, 70 minuta me gjithë liderët e rinj politik, pa pushim, për të thunë shqiptarëve që ja pra ku i keni partitë e reja. Ja ku i keni, pse ankoheni, këtu i keni. Po ku është jeta politike e këtyre njerëzve që na zbukurojnë ekranet? Lelekut, Pelikanit, Qafkuqit. Ku është më jeta politike? Ku janë njerëzit? Ku i kanë komunitetet? Ku i kanë bashkëbisedimet me njerëzit, sepse nga ekrani është e thjeshtë. Ju a them që nuk ka komoditet më të madh se të komunikosh me njerëz nga ekrani. Sepse nga ekrani ti bën edhe liderin e madh, edhe VIP-in, edhe celebritetin, dhe je i sigurt që të njeh çdo shqiptar emrin. Por kur ti vepron në mënyrë aritmetike, me një celular dhe me një faqe Facebook, ti e di që s'ke as fam, as para se e dini pse neve ndihemi krenar me 200 eurot e Arben Voglit, me 20 eurot e Gentit, Elmos, më falni që po them emrat, po e dini pse ndihem unë krenar me këtë? Sepse asnjëri prej këtyre njerëzve nuk mendon se po investoj njëri që është i famshëm, apo një parti që është e famshme. Asnjëri prej tyre nuk po bën diçka për dikë që me që është celebritet, VIP, i famshëm në media, nesër kur bëhet deputet, ministër, pushtetar, dua kthej 10 fish, 100 fish, jep 200 euro dhe merr 200.000 mbrapsh nga ai që do bëhet ministër. Jo, të gjitha njerëz e dinë që po japin gjithçka është e rëndësishme për shpirtin dhe mundin e tyre, pa pritur asgjë në këmbim. Dhe vetëm pa pritur asgjë në këmbim, por duke patur trase dështimin. Keni parë vallë ndonjëherë në historinë e Shqipërisë, jo, po në historinë e botës, ju siguroj. Keni parë vallë ndonjëherë ju një parti politike që thot njerëzve, trasea jonë është dështimi. Unë ju ftoj në dështim, jo në sukses. Keni parë ndonjëherë vallë ju politik të tillë? Keni parë ju salla plot të njeriu që u thot njerëzve, po mundoj që të më unë ju premtoj dështimin, jo sukses. Ska. Por ja ku jemi në takimet përditshme, vazhdueshme, në komunikim përditshëm, vazhdueshëm me njëri tjetrin, sepse ne besojmë që po vendoset trastehet dështimin, po ecën mbi dështimin, po bëre në krejsën tënde, jastekun tënd, dështimin, gjithçka që do të jetë ëndra jote mbi dështimin, do të jetë dhuratë e Zotit. Do të jetë dhuratë e Zotit. Do të jetë dhuratë e Zotit jo vetëm për ty, jo vetëm për ne, jo vetëm për këtë komunitet, por do të jetë dhuratë e Zotit për çdo që të arrit ta njoh. Dhe e mbylla duke thënë, cili është problemi më i madh që kemi ne së bashku? Është lufta me panjohshmërinë. Sepse siç kemi edhe paratë aritmetike, ne edhe njohshmërinë kemi aritmetike. Rrjetet sociale t'japin njohshmëri aritmetike. Që do të thotë që na ndjekim, po themi 20 veta, 30 veta, 100 veta, 200 veta, shumë si ka poshtë aritmetike. Nuk e di se nuk kam studenta shumë, nuk jem më shumë, nuk jem më pak, nuk kam iden. Por kur njohshmëria është aritmetike, ti ke të vështirë të arrish objektiva të shpejta. Po mos harroni që panjohshmëria e shpirtit është më dramatike se panjohshmëria e famës. Çfarë ne po zbulojmë me njerëzit është shpirti.
Ne po ndërtojmë një shpirt, një frym të re në këtë vend. Ne s'kemi nevojë për famë që t'ja dalim mban. Ne po shpalosim frym dhe po e dëshmojmë këtë frym. Sa do e kuptuar apo e pa kuptuar tjetë, pra gjithë lufta që kemi ne, është që njerëzve t'u shpallet kjo frym. Sepse, po ju a them sot, si gjithmonë, jemi ende tek faza që në këtë parti, në këtë komunitet, nuk do vinë njerëz për t'u antarësuar për karrierë. Jo, do vinë të thirrur. Nuk do vinë njerëz që duan të jenë pjesë një sistemi karriere, strukture për të ecur lart. Do vinë njerëz të thirrur se e dinë që sot edhe kryetari i partisë Lëvizja e Re, çelësat e kashtës ka. Çado që ta kesh titullin nga Lëvizja e Re, çelësat e kashtës ka. Apo jo? Unë them kryetar kështu se duhet me e thënë, është një llagat për me e thënë. Po çelësat e kashtës ke po t'jesh kryetari një partie të re, pa pushtet, pa para dhe pa famë. Dhe në të tilla komunitete dhe parti politike askush nuk vjen strukturalisht për të bërë karrierë. Vinë njerëz të thirrur. Kështu që për mua mesazhi i Betit sot, dhe kam dëshirë që t'i bëni pyetje nëse keni dëshirë dhe ju dhe t'i jepni kontribut dhe ju. Mesazhi i Betit përputhet plotësisht me mesazhin tonë. Se Beti sot do të marrë me vete këtë gjë dhe duhet ta çojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtë gjë. Nëse dikush do ta pyeste doktor Beti Uribe, çfarë takove, çfarë njohe në Shqipëri, ne duhet i themi që sot në Shqipëri ekziston një histori gati biblike. Sepse është historia që lindi nga një njeri dhe bashkoi shumë njerëz. Është historia që lindi nga një celular dhe nga një faqe Facebooku dhe bashkoi shumë njerëz. Është një njeri, një komunitet, një parti, me një celular, me një faqe Facebooku, përballë një regjimi trepalësh që ka gjithçka, që ka oligarkët, ka militantët, ka pushtetet, ka bandat kriminale, ka grupet mafioze, përballë të gjithëve dhe kanë edhe media. Ne kemi zero media, zero para, zero militant, kemi vetëm një komunitet, një celular, një faqe Facebooku, dhe jo vetëm që po u qëndrojmë ballë për ballë, në mënyrë epike. Por po ju them, mundësit i kemi minimaliste, por aspiratet i kemi maksimaliste, dhe ju jeni të gjithë maksimus. Ju jeni të gjithë maksimus. Ky komunitet është maksimus që dorëzoi perandori në arenë. Dhe nëse perandori është me 3 koka sot, sa që janë 3 partitë mëdha që kanë gjithçka, Komodus është me 3 koka, ju jeni maksimus. Ju jeni maksimus. Këtë ditë ju them unë, me shumë dashuri ju them këtë gjë. Tani, cili do për ju ka pyetje për Betin, ose në kontribut diçka për të thënë? First of all, I would like to thank you very much because it's the second time. Në radhë parë doja t'ju falenderoj shumë që është hera dytë që vini në serinë e Lëvizjes së Re dhe kjo është një nder shumë i madh për ne. Ajo që në fakt më bën deri diku dhe kurioztar do të ishte çfarë do të merrni me vete ju nga kjo eksperiencë me Lëvizjen e Re. I think the consistency of the behavior of everybody in the party. As a banker, I'm very careful who I surround myself with. And as a banker, and a Colombian banker, I have a nose. And
seeing the people around and seeing how Arian and the party, the people inside of his staff, the love for the people, the level of integrity, and the level of care for the people. He is, and I said this the other night, he's by the people, for the people. And I say that with the utmost respect because not everybody in politics is by the people, for the people. That's one thing. Gjëja që më bëri dhe që më pëlqeu më shumë në këtë gjë është lidhja që ju keni me njëri tjetrin. Unë e shoh se si është Ariani si person, thotë ai është një lider shumë i mirë dhe të gjithë njerëzit që e ndjekin atë, të gjithë ndjekësit, ju keni së bashku një komunitet që jeni shumë të lidhur me njëri tjetrin dhe kjo është diçka që është gjëja e parë, domethënë që më ka pëlqyer. I think the other part that I take with me is the incredible community that has been built with One Mobile. You don't see that. You don't see that anywhere else in the world where somebody just starts with an iPhone and then all of a sudden there's communities. I've visited with the people in Florida, and I've visited with the people here, and I've visited with people in Washington, D.C., and there's a common thread amongst the Albanians that are in this new movement. And the common thread is the genuine care to really make an impact in the country and to take away all of the negative things that dirty the politics here. Look, we have sepse ajo e përmendi edhe pak më përpara dhe tha që një gjë e veçantë që unë shoh tek Ariani është që ai është prej njerëzve, i njerëzve dhe nga njerëzit. Dhe kjo është një veçancë juaj, pjesa e dytë, domethënë gjëja e dytë që më ka bërë mua për vete është unike që ju e keni, është që jeni bërë së bashku vetëm nga një celular. Më besoni që unë kam qenë në shumë vende ndryshme të botës, kam qenë në Washington DC dhe në shtete të tjera, dhe unë nuk kam parë që të ketë komunitete të tjera që janë bërë së bashku nga një celular, që ideja të nisë me një njeri dhe të bashkojë njerëzit, të bëhen komunitet vetëm nga një celular. There's corruption in government everywhere. We have corruption in Colombia, we have corruption in America, we have corruption in Dubai, you name it. India, Africa, everywhere there's corruption. But there's only one, Arian Galdini. And so the difference is there's corruption all over. And when there is a light of hope that is filled with integrity, that is filled with genuine care, that is filled with goodness, that's what makes the difference. Thank you. Dhe ajo when there was a part that was interesting. While I speak, I also remember the other part, so I go through it. Dhe po thoshte që në përgjithësi ndodh që ka korrupsion kudo, në gjithë botën kjo është e pranishme dhe gjëja që më pëlqen e ka përpara gjëja që më pëlqen te komuniteti juaj është që ju keni një aspirat për të bërë diçka për vendin tuaj, për të ndryshuar vendin tuaj, keni parime, keni vlera dhe nuk bëheni pjesë nga politika që ndodh kudo, rëndon. Siç e tha, korrupsioni ndodh kudo, është gjithandej i pranishëm, por ju jeni njerëz që keni integritet dhe tha që bota ka gjithandej korrupsion, por ka vetëm një Arian Galdini që është një njeri që ka integritetin, ka fuqinë dhe jo vetëm ai, por dhe të gjithë ndjekësit, gjithë komuniteti juaj është një komunitet që inspiron dhe ka aspiratën për të bërë ndryshimin në vendin e tyre. That's what I'm taking with me. Kjo është ajo që unë do të marr me vete kur të ikim.
Lartë. Okay. Tani, po them edhe një herë faleminderit shumë dhe sepse jam e vëmendshëm për të vënë pak në provë hundën kolumbiane. A keni vënë re ndryshim nga hera e fundit, pra si e shikoni lëvizjen e re, a ka pasur ndryshim në perceptimin tuaj? Pra, duke gjykuar si një eksperte e jashtme, po them kështu, zhvillimin brenda lëvizjes së re. Yeah, yes, I have. When I came the first time, there was nobody putting out things about Arian or threatening his life. This time I came immediately after, when he was canceled at a deeper level by people that we don't know. What I've seen in Arian, the difference that I've seen in him, and I don't know that it's a difference in Arian more than a difference in my perception of Arian, because when I talked about grit, I've been with Arian in the team this week, and there's so much respect for Arian by everyone that we went through. Members of parliament here and in Kosovo, and different leaders that have a tremendous amount of respect because they saw how he stood ground and he stood strong. I don't know how many of us, if our life was being threatened in our family and our children, I don't know how many of us would have stood that strong. Thot një gjë që ka ndryshuar për shembull është sepse kur erdha unë herën e kaluar, ai nuk ishte kërcënuar, nuk ishin bërë këto thirrje të llençuese në rrjetet sociale nga këto faqe të ndryshme, nga secilat u bën dhe nuk e di nëse është perceptimi im, por unë domethënë apo Ariani ka ndryshuar vërtet, thot, por gjëja që më pëlqeu shumë kur ne shkuam në Kosovë dhe tek gjithashtu dhe këtu në Shqipëri kur jam takuar me liderë të ndryshëm politik, është që të gjithë njerëzit atë e respektojnë. Dhe të gjithë e shohin me dhe siç u tregova dhe fjalën deri dhe pesa që ne kemi në Ushtrinë Amerikane, të gjithë njerëzit kur e shohin atë e respektojnë dhe e shohin me është njëri i nderit, domethënë e vlerësojnë si njëri të nderit dhe besës. Yeah, that's the difference I've seen. Does that answer your question? Është ndryshimi që unë kam parë dhe shpresoj që kjo t'i jepet si përgjigje. I will say it in English since I'm more comfortable that way. And Christina is doing such a great job at translating, so for once you can say it in Albanian. In your all experience of banking, do you think, let's say they say that the new movement is a company, what are the odds of us winning, and where we lack, in your professional opinion, what are our percentage of making a difference? Such a fantastic question. Thank you for asking. Pra pyetja ishte në qoftë se duke qenë se doktor Beti është ekonomist, është financier, është njëri i bankave. Pra në qoftë se do e shihte Beti LRN si një kompani, cilat janë shanset që Beti I jep lëvizjes së re për me ja dalë në bankë? Pra, sa mundësi dhe sa shanse sheh realisht Beti tek lëvizja e re do të dalë në bankë? Dhe çfarë sheh doktor Beti diçka që nuk shkon mirë, që duhet përmirësuar? So if the new movement was a company, I would take a look at it and I would say, okay, who are the leaders? What is the vision of the leader? What are the core values of that leader? Are those core values being permeated throughout the organization? And are they creating sustainable results that will last for generations? Those are the first three questions I ask.
Në që kësa unë do të shikoja lëvizjen e re si një kompani, unë gjëja e parë që do shihja ishte kush është lideri, çfarë vizioni ka ai dhe çfarë po bën ai për të arritur këtë vizion. A është ai në rrugën e dur, cilat janë vlerat themelore që ai ka. Dhe këto janë 3 pyetjet kryesore që unë do të bëj. Then the next thing that I would say is, are the core values being disseminated throughout everyone? And are people really understanding from the outside coming in? I did a turnaround where the bank was not well known. And what I did was I took in California, which is like it's not a small country, it's a big country. Thank you. Okay. Atëherë, çfarë pyetja që bëri ishte që në momentin që kam një kompani, vlerat e kompanisë, a janë të shpërndara të gjithë anëtarët e kompanisë, si janë të shpërndara ato dhe çfarë do afektojnë personat e tjerë, cilat janë vlerat e kësaj kompanie për personat që janë jashtë, sepse më kam pasur të bëj me një kompani me një bankë në Kaliforni, e cila nuk ishte shumë e njohur nga publiku dhe duhet kuptojmë që Kalifornia është një qytet goxha i madh, është një shtet goxha i madh. So in this particular turnaround that I was doing, I teamed up with 11 nonprofits across California, and I added some things so that the nonprofits could actually speak about the company, and we actually became the #1 bank as voted by the public in 18 months. Atëherë, në 18 muaj pati një ndryshim rëndësor që ndodhi në kompani, si pasojë gjithë mënyrës së strategjisë e cila u ndryshua nga Beti dhe nga ekipi, në mënyrë që të ishte më e njohur fillimisht, ishte më e njohur për publikun kjo si kompani dhe më pas të thërriste më shumë investitorë dhe më shumë njerëz që të shkonin tek kjo bankë. Last night I experienced a small gathering of the community, the New Movement community, and I noticed that some people had invited other people, but not everybody invited other people. It was a small group of people, a small percentage of the individuals that were there that had invited others. So I think in order for this company, if I'm looking at it as a company, to succeed, we have the leader, we have a vision, we have the core values. The core values are being permeated through the organization. The vision is to take it through generations. Dje ne kemi qenë në një takim me një ekipi në Durrësit, aty I pash dhe disa nga anëtarët, po themi, të këtij ekipi, dhe ajo çfarë mund të them është që nëse do ta shohim lëvizjen e re si një organizat, ne kemi liderin, I kemi vlerat themelore dhe këto vlera janë të përfshuara edhe tek anëtarët e tjerë të komunitetit, and we have the integrity of the leadership team, right? So that's important. So what needs to be different? The only thing that I can see right now, and again, I don't know everything, but the only thing that I would advise is that every one of you go out and bring in one person, at least one person the next time. And then that person can bring another person, and then that person can bring another person. And the people on Facebook and the people on social media, I would ask for them to do the same. Why? Because we need to create a social epidemic on this movement. Is it a good movement? Absolutely. Is this going to make a difference for the country? Absolutely. Dr. Beti thotë që ky grup, kjo familje politike ka dhe integritetin e nevojshëm dhe gjithashtu nëse unë do t'ju jepja një këshilla ime do të ishte që secili prej jush kur të dalë që këtu, herën tjetër që do të vi të marrë një person me vete. Dhe këtë gjë nuk po ja them vetëm ju që jeni të pranishëm, po ja u them dhe atyre që na ndjekin nga rrjetet sociale, shpërndajeni fjalën dhe
secili prej jush po të sjellë sikur një njeri sa herë që vjen këtu, do ta kthejmë këtë gjë në një epidemi sociale. Dhe kjo lëvizje politike e ka mundësinë që t'ja dalë mban nëse ne e bëjmë këtë gjë. Does that answer your question? I leave tomorrow morning at 6:30. So any question you have, you can ask about anything about my life, anything about my business, and I will answer it. Largohem nesër në mëngjes në orën 6:30, thotë, kështu që nëse keni pyetje personale mbi jetën time ose mbi atë çfarë unë merrem, mund ta bëni tani. Atëherë, së pari, ju falenderoj për madhështinë e thjeshtësisë të çdo gjëje. Shpesh, domethënë dëgjojmë njerëz të flasin, por jo gjithmonë ne I ndjejmë ato që thonë. Dhe lidhja e parë që e bërë me profesor Arianin ka qenë ajo feeling. Dhe vazhdimisht gjatë diskutimeve të përditshme live që bëjmë, gjithmonë them që po si ka mundësi që interferojmë, ai po thot atë që po mendoja unë për të thënë diçka. Edhe kjo na ndodh shumë shpesh. Edhe shumë e vërtetë ajo që çdo ditë ne ndajmë me njerëzit, por nuk kemi gjithmonë të gjejmë një të përfitje. Mbase nuk është pyetje, por doja të ndaja me ju këtë pjesën e ndjenjave me luftën e Kosovës. Unë kam qenë vullnetare, pa më kërku njeri, domethënë nga atë. Jam shkëput nga puna dhe kam jetu me to në çadër. Jam ngritë dhe kam pi kafen me to, kam përjetu me to. Jam mundu të marrë pjesë gra dhe fëmijë të vegjël që të vinë të lajnë, të ndrohen, të flejnë, të pushojnë, të ushqehen, të ndjehen lirshëm. Unë shkoja në punë, ato ishin në shtëpinë time, edhe pse shtëpia ishte e vogël, por ne shtronin çdo gjë poshtë, po kënaqësia edhe lirshmëria edhe afriniteti që ndjenin ato ishte një gjë që mbase unë e kam ndje më shumë se sa ato që po e pranonin të lëndime. E them edhe kjo thjeshtësia ka të madhështinë edhe që unë e ndjek ke ju dhe ke profesor Ariani. Dhe jam shumë e njohës të dyve. Thank you so much. It's you remind me of my mother. When we went to the United States, we didn't have anything. The church brought us food because we couldn't afford food, and we bought the clothes in the garage of people when they sold the old clothes. That's what I wore, and my little brother wore my clothes. He remembers to this day. Faleminderit shumë për fjalët që më the, sepse më kujtove momentin kur ne shkuam për herë të parë në Amerikë. Atje ne nuk kishim mundësi, ishim të varfër dhe kisha na ndihmoi me peshje, me ushqime dhe unë dhe vëllezërit e mi patëm mundësinë që të kishim diçka për të ngrënë për të peshur. And if you see the simplicity of me coming here, and if you see whatever you see in me is a reflection of you, because you wouldn't be able to see it if you didn't have it inside of you. So thank you for being the difference. Thank you for your simplicity. Thank you for giving of yourself so wholly and so purely. And thank you for making a difference for those women, because I can guarantee you that today, many, many years later, they're remembering the woman who bathed their kids. They're remembering the woman who dressed them. They're remembering the woman who told them stories, who left her home in Albania to go to Kosovo so that they can do this. And I guarantee you
that those kids are now making a difference for others. Unë të falenderoj shumë thotë që më quajte thjesht, domethënë, por në qoftë se ti më sheh mua kështu, ky është vetëm reflektimi i asaj çfarë ti je, është vetëm pasqyrimi jot, sepse ti e ke bërë gjithë këtë punë dhe ke ndihmuar ato gra. Unë të falenderoj shumë dhe unë jam e bindur thotë që dhe ato të janë mirënjohëse dhe nuk kam për të haruar shumë, unë nuk kam për të haruar kur gruan e cila e ndihmoi që ato të kishin veshmbathje, që fëmijët e tyre të ishin të lartë, të ushqyer, të pastër dhe faleminderit ty për gjithçka ke bërë. Jam e bindur që dhe ata janë duke bërë një ndryshim në vendin ku ata jetojnë. And it's people like you that make people like me, fall in love deeper and deeper with Albanians. I just love you so much. Betty, Dr. Betty, you just hugged, I need to tell you this. Njeriu që sapo Betty përqafoi, meriton vazhdimisht falënderimet dhe mirënjohjen time. Sepse ka qenë prania e Elma Krajës në natën e 21 gushtit, kur ndodhi ai akt kriminal, terrorist, banditesk, kur mundi edhe njërë gishtat e tjerë. E di që u lodhe, po ulu pak, mos rrinë këmë, ulu pak në ulu dhe mështetit duar të dyrat e kavolina dhe rrinë që. Tani se tani, s'kene dhe për shumë pami tani. Ashtu. Pra, është... Imagjinoni pak kur mundi lodhet me gishtat, po me tjerët. Ja vjen për të përdor mendimet. Më shumë e lodhin mendimet e sa gishtat. Por, vizë sot unë zbulova që mondi I ka mendimet si gishtat. Por te kësaj, të rikëtemi tek. Ju e dini që ne të bëjmë shaka, okay. Vdes Einsteini dhe shkon në Paris. Por ju e dini që Einsteini në kohën kur ai nuk bënte shtikje, ai kishte qejf të binte violinës. Dhe I afrohet një nga angjëjt dhe I thotë, dëgjoj thotë, tu në Paris I thotë, ndalohet të biesh violinës. Dhe Einsteini thotë, si më ndalohet të bie violinës? Jo, thotë. Këtu nuk duhet I biesh violinës, thotë Einstein. Sepse ka qejf vetëm ai I madhi, shëmpiteri të bjerë saksofonin. Dhe në qoftë se ti guxon të biesh violinës, shëmpiteri do të përzër nga Paris. Einstein shkret tha, po tha, mirë që jam Paris, tha, po si do e kaloj unë, sepse këtu dhe shpiket e mia nuk kanë më vlerë. Si do e kaloj unë tani përjetësinë pa I rënë violinës? Kur I bukur, dëgjon muzikën e Shëmpjetrit. Dhe kënga që po luante me saksofon Shëmpjetri ishte një këngë që Einsteini ne luante shumë bukur me violinë. Dhe me njëra Einsteini mendoi, unë di t'i bie shumë bukur violinës dhe do të përpiqem që të bëj një duet me Shëmpjetrin. Ai sa po të dëgjoj sa bukur I bie violinës, do më lejoj që unë t'i bie violinës. Einsteini fillon të bjerë violinës, Shëmpjetri afrohet dhe e godet me shkrel në vend keq. Mirë po, kur të godet Shëmpjetri në vend keq, dhimbja do të thotë që do të jetë e gjatë, shumë e gjatë. Dhe I afrohet ëngjëlli, thotë. Çfarë ndodhi, thotë? Pse të goditi Shëmpjetri, thotë? Po tha, unë doja tha të luaja tha violinën tha bashkë me Shëmpjetrin, tha. Sa herë kam thonë, nuk luhet me të modhin. Dhe Einsteini I ktheu përgjigjen epike, që është arsyeja pse ju arrisova këtë gjë.
I tha, në qoftë se unë duhet humbas parajsën, duke hequr dorë nga violina dhe nga shakaja me të morrin, apo nga loja me të morrin, tha, jam I gatshëm ta humbas. E thash këtë për t'ju treguar që ne shpeshherë bëjmë shumë shaka me njëri tjetrin. Shpeshherë ne kemi humorin pjesë, madje kalojmë edhe ngjarjet më të dhimbshme, se ne do të ndajmë kaluar me shaka së bashku. Por besoni që ja vlejmë si çmimin e gjithçka. Të rikthem tek Elma Kraja, që t'ja shpjegoj kë njeri përqafoi doktor Beti. Pra atë natë në 21 gushtin e 2022-shit, ju e dini ngjarjen tashmë, një nga njerëzit tanë më të besuar kërkon të bëhet shoferi im, ofron veten të bëhet shoferi im. Zakonisht unë gjithmonë jashtë Tiranës udhtoj o me Janin Nanën, o me Gent Sinanin, o me Edmond Xhindin dhe me askënd tjetër. Ishte rasti rrallë që unë pranova të udhtoja me dikë tjetër përveç Janit, Gentit ose Edmondit. Por ky njeri na kishte ofruar familjen e tij për të fituar besimin. Dhe ndërsa unë kthehem nga Shkodra, ka qenë rastësi që Elma Kraja që ishte në Shkodër kërkoi të vinte me ne në makinë, ka qenë rastësi. Por ndoshta jo dhe aq rastësi, sepse ndoshta ka qenë plani I Zotit Elma. Dhe unë e gjeta veten në një shpellë, më shtezoi gjumin në makinë, e gjeta veten atje, dhe për 5 orë apo 6 orë jam mbajtur peng me kokure në kokë, gjakosur, goditur. Dhe unë jam gjallë sot sepse Elma Kraja ishte. Kështu që veti ke përqafuar njeriu e dur. Ajo është përdorur nga Zoti që unë të jem gjallë. Sepse atë natë në 21 gusht mund të kishte ndodhur gjithçka nëse Elma s'do ishte në atë makinë. Plani I Zotit. Dhe kështu që unë shfrytëzoj rastin ta falenderoj edhe një herë Elma Kraja. Por jo vetëm aq, por Elma Kraja mirë unë që e meritoja. Por Elma Kraja përfundoi spitaleve sepse edhe ajo pati dëmtimet e saj dhe problemi më I madh që pati Elma ishte që familja e saj, Dea dhe djali I Elmës nuk e dinin çfarë kishte ndodhur dhe Elma përpiqej tregonte një histori se çfarë kishte ndodhur, por atë natë Elma është bërë angjëlli I mbrojtës. Më ka mjaftuar vetëm prania e saj. Dhe unë nuk harroj pse Elma u gjakos dhe pse përfundoi spitale, sepse ishte një moment kur personi që mori peng mua realisht mund të kishte qelluar me pistolet, pra më drejton pistoletën për të qelluar mbi mua. Njerëzit nuk e dinë këtë histori, por dhe Elma është ngritur në këmbë dhe I ka kapur dorën dhe është përleshur. Tani ma besoni uotar do oc rast. Cilat janë mundësitë që në këtë botë ne t'ja dalim mban. Unë po të them cilat janë mundësitë që sot ti gjesh një njeri që çohet në këmbë dhe përleshet me dikë me pistolet për të mbrojtur jetën e dikujt tjetër. Ja, ajo e ka bërë. U ngrit në këmbë dhe është përleshur dhe ka kapur dorën atij banditit, atij horrit. Edhe është përleshur me të. Unë nuk e di fare çfarë kishte ndodhur Elma sepse mua më goditën në kokë, pastaj 2 të tjerë dhe unë pata gjendje të fikti, por u kam hapur syt. Aty e kam parë Elmën gjakosur që ishte e tëra, e gjakosur plotësisht. Kështu që Elma është një rast që unë do të falenderoj edhe në syt miqve, që miqtë ta dinë që ne jemi një komunitet që kemi grit, siç e tha ushtarake, ne mbrojmë njëri tjetrin, ne japim jetën për njëri tjetrin. Kështu që unë të falenderoj ty shumë dhe Zoti të bekoft. Falenderoj edhe familjen tënde që të qëndroi pranë, Dean, djalin tënd, Lorinin, dhe falenderoj gjithë secilin prej jush. Dhe por nuk doja fare ta ripërmendja këtë histori, por mendoja që shiko sa fantastik është Zoti. Unë nuk e di pse
Beti, doktor Beti duhet të çojë për të përqafuar pikërisht emrin. Por ja që është Zoti që I bën gjërat në mënyrë. Kjo është. So Beti, you either close it yourself or I can never. Did you have another question? Or? Okay. I just asked for permission. When I have a moment like this, when I see that God is working, my first instinct is to just lift up that moment to God. So I just asked Arian if we can just close with a prayer of gratitude for this moment and for the moments that we've talked about. When you were threatened, when you were taken, when you were threatened, when you were taken, and when all of us have been through something in our life. And I just feel like God's timing is absolutely perfect. And when things like this happen, all I can do is just say a quick prayer. So if I may, dear Father, thank you so much for this moment. And we just thank you, Father. We come to you with a spirit of thanksgiving, and we just lift up this moment and lift up everyone in this room to you. Thank you for your protection. Thank you for your grace. Thank you for the wisdom and the discernment that you give to us. Thank you for this amazing movement, because we feel that you have granted your hand to just lift up this movement in a higher place. We ask you that you continue to give grace to everyone that is here, so that when they go out and speak about this, that you and your grace is with them. We just thank you, Father, in your name. Amen. Faleminderit shumë të gjithëve, faleminderit për durimin, për këtë kohë zgjatje, por besoja ka vlerëtur të emocioneve që kemi përjetuar atë. Emocionet na lodhin, nuk na lodh puna asnjëherë. Kështu që është mirë kur lodhemi nga emocionet. Natën e mirë të gjithëve. Beti, thank you very much until next month or next time. Okay? Yeah. Jeni të gatshëm që të propozojmë që Beti të marrë pasaportë shqiptare? A? Këtu s'kemi JP Morgan, por kemi JP Arian. Mbani sa të një pak ato. Nuk ka mikrofon.